Dashur miq, shkohet realizojmë dhe intervistën me të ftuarin e parë në studio. Kam nderin dhe kënaqësinë që me mua dhe ju të nderuar televizionistë të kem Armend Aliaga, farmacist. Mirëmëngjes Armend, mirë se erdhën në studion ton. Mirëmëngjes. Faleminderit juve për ftesën edhe për hapësirën që realisht jepni temave shumë interesante për publikun. Qysh në hyrje të programit informova të televizionistë që të flasim vërtet për një temë goxha e rëndësishme, ka të bëjë me vitaminat dhe cilat do të janë ato fillimisht më kryesore që duhen të miren gjatësinë së dimrit dhe pse konsiderohet dimri si periudhë më kritike për mungesë vitaminash? Po, realisht konsiderohet sepse pikëspori kemi më pak diell. Do thonë kemi ushqemi me pak fruta, perime të freskëta, po edhe kalojmë një pjesë bukur të madhe të kohës brenda. Por ato konsiderohet se është një pjesë e stinës, domethënë që kemi nevojë më shumë suplementim se sa stinë të tjera. Po, kur jemi tek pra stina e dimrit, në krahasim me stinët e tjera, sa ndryshon nevoja për vitamina, apo cilat ndoshta janë ato që duhet përdoren patjetër në stinën e dimrit, e që ndoshta për stinë të tjera nuk është e nevojshme? Gjithsesi, gjatë stinës dimrit duhet të përdoren suplementimi, domethënë vitaminat, mineralet që e stimulojnë imunitetin. E këtu hyn shumë, domethënë vitamina D, si vitaminë e parë, vitamina C edhe zinku. Do thonë të trija janë imunomodulatorë të ndryshëm që e stimulojnë imunitetin ton që ta luftoj këtë kohë të gripave, të ftofjeve edhe në përgjithësi të infeksioneve respiratore. Ndalemi pak një më shumë të këto tre vitamina, cilat përmende Armend, do thotë vitamina D, vitamina C dhe cilat e zinku. Do thotë që të kenë pak më shumë njohuri televizionistët, nga se tash është e pamundur, nga se është edhe shumë në trend kjo marrja këtyre suplementeve, por duam të dimë në mënyrë të drejtë dhe nga profesionistët si ju rekomandoni dhe që të ndëgjojmë nga ju se cilat janë ato dhe çka janë ato dhe kur duhet përdorë dhe kur nuk duhet përdorë. Po, realisht vitamina D apo ndryshe vitamina e diellit, quhet si vitamina e diellit, është shumë e rëndësishme të përdoret jo vetëm gjatë dimrit, po edhe gjatë stinëve tjera, mirë po në dimër dikon shumë pozitivisht sepse kemi më pak diell. Shumë është në rëndësi dozimi tek vitamina D. Domethënë shumicën e gabimeve që e bëjnë një pjesë e madhe e popullatës tonë është dozimi pikërisht. Domethënë spori duhet të bëhet matja e vitaminës D e pastaj të suplementohemi. Do thotë jo kokë më vete. Jo kokë më vete. Si veprojmë shumicën e rasteve. Ashtu është. Domethënë mirë është me ditë sa është mungesa e vitaminës D, pastaj të suplementohemi me doza adekuate. Kjo është një prej gabimeve që e bëjnë. Pastaj te mos e shtyr edhe tek problematikat shëndetësore është shumë i mirë të kombinohet me vitaminën K2. Për çfarë janë shumë suplemente të ndryshme, domethënë kanë ardhur në kombinim D3 me K2. Pse? Është e rëndësishme sepse qarkullon në enë të gjakut vitamina D, kalciumi, bërell edhe vin deri te kalcifikimi i enëve të gjakut. Është shumë e rëndësishme K2 sepse K2 e fut brenda vitaminën D, kalciumin dhe ka efektin shumë më të madh. Se nëse merret i vetëm. Te vitamina tjetër isha ndalë vitamina C, vitamina e imunitetit, shumë e rëndësishme pikërisht për në këtë kohë të dimrit, edhe jo vetëm, ashtu edhe për sezona tjera, mirë po sidomos gjatë sezonës së dimrit është shumë e rëndësishme sepse është një imunostimulus natyral i organizmit, na duhet për të përballur sëmundjeve, ftofjeve, gripave sezonale. Një mineral tjetër që e kisha përmend është pikërisht zingu, një mineral shumë i nënvlerësuar prej popullatës tonë, shumë pak e përdorin. Ka se nuk kanë edhe shumë informacione. Pikërisht këto. Domethënë nuk kanë informacione duhura për zinkun. Zinku është një imunomodulator shumë i rëndësishëm, merr pjesë shumë në procese të ndryshme të organizmit. Një prej tyre është imuniteti, mirë po ai merr pjesë edhe shumë në funksione ndryshme, sidomos funksionet hormonale, qoftë të mashkujt, qoftë të femnat, rregullatori i hormoneve është shumë i rëndësishëm. Do thotë fillimisht patjetër vitamina D3, patjetër vitamina C dhe zinku. Deri tani. Po kur jemi tek grup moshat, do thotë përdoret të gjitha grup moshat, vetëm varet ndoshta duhet kemi kujdes tek dozimi, kuptohet dhe po, tek grup moshat duhet dim.
Tek grup motra dallon shumë dozimi. Domethënë tek fëmijët po e njëjtat vitamina merren, veç kuptohet në dozim më të vogël. Te aty te grup mosha fëmijëve që unë kisha shtuar të përdoret ekstra është edhe kalciumi. Kalciumi tek fëmijët. Sepse ndikon shumë në zhvillimin e jeshtave. Çka duhet pasur kujdes te grup moshat e fëmijëve që shumë shpesh gabojnë, qoftë edhe profesionistët tek domethënë dozojnë vitaminat në bazë të moshës, që shumicën e rasteve ndikon jo adekuat. Pse? Sepse pesha, domethënë qoftë sigurisht se banat është edhe vitaminat, suplementimi duhet të shkojnë në bazë të peshës. Domethënë kemi fëmijë që ka moshën e re mirë, po peshën ka bukur të lartë, domethënë edhe duhet të rritet aty doza e vitaminës, cili s'do për me pas efektin e dëshiruar. Po tek mosha e shtyr? Te mosha e shtyr prapë se prapë ndikojnë njëjta vitamina gjithsesi të kombinuara, nëse flasim për shembull për vitaminën D3, gjithsesi e kombinuar me K2, sepse tek ajo moshë është e ndihshme domethënë mineralizimi i kockave. Shumë e rëndësishëm të përdorim një kalcium, magnezium, zink kombinim, domethënë për mineralizim të kockave. Ama teleshikues mbani shënim, shkruani këto se çfarë po na i thot farmacisti. Po. Shumë e rëndësishme ajo pjesë sepse ndikon mineralizim të kockave, sidomos mosha e shtyr. Çka ju kisha sugjeruar edhe opinionit që mos të nisemi me suplementim vetëm atëherë kur fillojnë të shfaqen simptoma. Po, nga se të ndalë edhe ato se cilat janë ato simptoma apo shenjat e para që tregojnë mungesën e këtyre vitaminave që janë të domosdoshme për organizmin tonë. Realisht simptomat e para që shfaqen si deficit i vitaminave janë plagështia, lodhja, djersitja gjatë natës, moskoncentrimi, këto janë, me thonë, simptomat më të shpeshta, moskoncentrimi, humbja e fokusit, humbja më të shpeshta simptomat që i hasim tek populata jonë ose në përgjithësi, domethënë sa i përket deficitit të vitaminave. Trupi është inteligjent. Trupi është inteligjent edhe në përgjithësi t'jap paralajmërime. Këto janë një përgjigje organizmit që ka ardhur koha diçka të merremi, të suplementohemi edhe të ndikojmë diçka pozitivisht për trupin tonë. Po magnezi. Shumë mineral i rëndësishëm, shumë edhe kjo është një prej formave që definitivisht është atraktiv në përdorim, sidomos te sportistët. Po unë që kisha dashur ta informojmë pak a shumë si opinion në gjerë në lidhje me magnezin është për çka e përdor. Jo të gjitha format e magnezit përdoren për të njëjtin problematik. Për shembull, përdorimi më i shpeshtë i magnezit është tek muskujt, te mpirja e muskujve, te problemet me muskuj. Po çka problematika tjera, çka nëse është tek stresi, tek pagjumësia, domethënë përdoren forma tjera të magnezit. Forma më e përsëritshme që unë preferoj te pacientët e mi është bisglicinati, forma glicinat apo siç është e njohur tek ne bisglicinat, është një prej formave më të përsëritshme të magnezit. Shpesh njerëzit në farmacitë tonë kërkojnë ama një magnez, mirë po shumë duhet pasur kujdes çfarë forme. Si në supermarket kur marrin diçka një ëmbëlsirë ose marrin magnez, mirë po nuk kemi përthithje, nuk kemi veprim të drejtë për drejtë të magnezit. Këtu isha ndalë ta shpjegojmë pak pse. Patjetër. Është shumë e rëndësishme. Pse nuk kemi benefit? Unë jam të e marr magnezin, shumë farmacim kanë argument unë jam të e marr, magnezi s'po kam kurfar benefiti. Sepse pikërisht për shkak të formave ndryshme. Ki magnez që është forma më e papërthishme apo më e thjeshtë, po me çmim kosto të ulës forma oksid e magnezit, shpesh është përdorur në farmacitë tona pikërisht për shkak të çmimit të ulës. Po ndikon shumë edhe kostoja. Definitivisht. Mirë po mundësisht të koncentrohemi ata që kanë mundësi të koncentrohemi forma të përshtatshme edhe forma aktive të magnezit që është bisglicinati, edhe forma e re, pse jo të treonatit, që është forma më e përsëritshme edhe më pozitive, që ndikon e kalon edhe blood-brain barrier, realisht ndikon shumë pozitivisht në tru. I thash, ky është magnez që vepron antistres, fokus. Se dhe një lloj relaksanti nga njerë? Gjithsesi është relaksim. Mirë po prapë po ndalën atë forma bisglicinat, është shpesher i thojnë edhe night magnesium, magnesiumi natës. Natës, po. Më thonë që vepron për gjumë më të rehatshëm, anti-ankth, anti-stres. Omega 3. Omega 3, po. Dhe jetë në popull që
duhet kemi kujdes që gjatë stinës së verës mos të mirët, vetëm gjatë stinës së dimrit. Sa është e vërtet kjo? Shumë shpesh një pyetje që shumë shpesh e hasin në farmaci, a bën jo unë nuk guxoj me marr dimrit verës në fal omega 3. Kjo është si me thënë nuk guxojmë verës të hajmë peshk. Njëti sen, nuk guxojmë pra mos e merr as peshkun atër verës. Më thënë është një formë, një mit i gabueshëm që shumë shpesh e hasin farmacit tona, pikërisht për shkak të fjalës që veç është dalë në popull. Omega 3 guxon të merret, absolutisht po. Guxon të merret edhe preferohet. Vetëm kohën e marrjes, domethënë do ta zhvendosim në mbrëmje. Omega 3. Më thënë absolutisht guxon me marr edhe është benefit nëse kemi nevojë, sidomos tek moshat e shtyme, tek gliceridet, kolesteroli i lartë, tek këto problematika ndikon shumë pozitivisht omega 3. Po bën shumë vitamina, shumë minerale, ka mundësi tash edhe në tregjet tona dhe gjinden edhe të gjitha, jo të gjitha, po disa në një vend është. Dhe kjo është lehtësimi. Po, shumë me rëndësi, edhe kjo është vlen të cekët që ekzistojnë, domethënë suplemente të kombinuara që i ka 2 apo 3 apo më shumë lloje të vitamineve në një vend. Gjithsesi mund t'i marrim edhe të kombinuara, mirë po vlen të cekët që efekti është maksimal nëse i marrim të veçanta. Për shembull, dimrit mund të marrim 2 ose 3 suplemente, nuk janë shumë. Nuk janë shumë, edhe pse për popullatën tonë ndoshta pak është në trend dhe do të mësohen me suplementim, mirë po nuk janë shumë, 2-3 suplemente gjatë ditës me marrë. Vlen të ceket shumë edhe sezonaliteti i suplementeve. Domethënë, gjatë sezonave ndron organizmi. Natyrisht. Edhe suplementimi duhet të ndrojë. Jo të gjitha vitaminat do të marrim të njëjta. Po, pra thamë në fillim, do thotë jo ato që mirën në dimër, patjetër duhet mirën edhe në stinët e tjera, varësisht nga stina dhe çfarë ka nevojë organizmi më shumë. Qartë. Domethënë edhe kjo është shumë e rëndësishme ta dinë që suplementimi duhet të ndryshojë gjatë sezonave të vitit. Ne sot po flasim pak më shumë për stinën e dimrit, e së shpejti do të kemi në studio edhe për stinën e pranverës, se ja që jemi ka fundi i dimit pas të çfarë si të marrim dhe ku mos të gabojmë. Kolagjeni. Shumë pyetje e rëndësishme, edhe pyetje që është në trend e sipër, jo vetëm në tregun tonë në Kosovë, mirë po në përgjithësi, kolagjeni edhe shpesh ma bën një pyetje Armen cilin ta marr. Ta marr për bukuri, më thonë për tipin e lëkurës, apo ta marr, më thonë për benefitet e nyjeve e eshtrave. E unë i thon pse jo dyjat. Pse mos t'i marrim dyjat në një vend? Thonë tash ekzistojnë forma të reja të kolagjenit që i kanë disa tipe të kolagjenit në një vend. Nuk kisha lutë pse t'i marrim të veçanta, vetëm një lloj të kolagjenit që të kombinuara. Domethënë ekzistojnë forma të kolagjenit që i kanë dhe 5 tipe të kolagjenit në një produkt. Çka unë kisha pasur dëshirë të elaborojmë dhe të informojmë opinionin është që tek kolagjenet shumë duhet të pasur kujdes prodhimi. Thonë ekzistojnë shumë prodhime të ndryshme në treg, do thonë produkte të certifikuara ju kisha sugjeruar të marrin edhe pse jo të kombinuara, do thonë të kenë të gjitha tipet të kolagjenit në një vend që i shfrytëzojnë benefitet maksimale, do thonë qoftë për lëkurë, po ashtu edhe për nyje, do thonë edhe eshtra së bashku. Vitamina B. Vitamina B, kompleksi vitamina B. Shumë i rëndësishëm, shpesh i thënë edhe neurovitamina B, ndikon shumë në neuroza, ndikon shumë në ankth, ndikon në stres, ndikon shumë në humor, po edhe roli kryesor i tyre ndikon në energji. Do thënë, ndikon shumë në energjin, në nivelin qelizor të energjisë, stimulon. Prap këtu kisha dashur të ceket edhe dozimi, do të thonë, dozimi ulët si suplement shtesë, dozimi dozat larta, mund të veprojë si dozë terapeutike dhe dozë fort tek problematikat ndryshme. Po, është e rrezikshme marrja e vitaminave pa këshillën profesionale? Gjithsesi që po. Domethënë, spari duhet të konsultoni me mjekun apo farmacistin, sepse tash trupi nuk është i njëjtë. Domethënë, këto gabimet më të mëdha që bën briken është tek dozimi. Domethënë, ti e merr vetë një suplement, mirë po
sa kemi nevojë për atë suplement, do të thonë sa është doza minimale, sa është doza optimale, edhe sa është doza maksimale e vitaminës. Ka vitamina që janë shumë të rrezikshme nëse merren në doza të larta, kështu kisha dashur me cek vitaminën A, që duhet shumë të kemi kujdes tek dozimi. Do të thonë tek dozimi i lartë mund të shkaktojë probleme të ndryshme. Po ashtu hekuri është një produkt që shpesh e marrim si suplement, mirë po dozat e larta shkaktojnë probleme të ndryshme shëndetësore në organizmin tonë. Kështu që ta kemi një dozë optimale, një dozë të mirë që ka veprim në organizëm dhe nuk shkakton probleme shëndetësore. Do thënë edhe sigurisht se barnat edhe vitaminat, suplementet i kanë dritaren e ngushtë, atë dritaren që është dozë terapeutike apo dozë veprimit, që është dozë ideale për organizmin tonë. Këtë e din më së miri profesionisti. Për ata them që duhet të konsultohemi me farmacistin apo doktorin lidhje me çfarë dozimi. Ai farmacisti e vlerëson. Hajde ta shikojmë mas pati në bazë të analizës, sa e ki... Ose bët kalkulimi, natyrisht. Pikërisht dozimin, sa e ki në mungesë, e pastaj të dozohemi. A kemi drejt të rritim dozën e vitaminave, po nëse në një analizë e tillë na tregon që kemi mungesë. Edhe sa e kemi atë mungesë. Është shumë e rëndësishme. Tashmë ekzistojnë metoda të ndryshme për të kuptuar se çfarë i mungon organizmit tonë. Janë disa aparatura, cilat janë ato forma që të dinë dhe teleshikuesit se si mund të ta kuptojnë? Realisht, mjekësia ka evaluar dhe ka shku përpara shumë. Më thënë edhe në atë mënyrë kanë shku edhe aparaturat apo devices që ndërna për matje të nivelit të vitaminave, mineraleve, po edhe shumë elementeve tjera në trupin tonë. Fatmirësisht mjekësia hecë përpara, edhe tani kemi shumë aparatura mjekësore që janë kogjatë sakta, muj me thonë 80%, 85%, i ka dhe aparatura dhe 90% që japë një saktësi që na tregojnë për mungesën apo jo mungesën e një vitamini edhe minerali në trupin tonë. Është një check-up shumë i shpejt që bëhet brenda 1-2 minute edhe na tregon për nivelin e vitaminave, minerale, po edhe shumë elemente të tjera, proteinat, aminoacidet në trupin tonë. Ja vlen të bëhet sepse pacientët tonë personalisht nuk jap një vitamin pa e ditë sakt çka është gjendja e organizmit, ku jemi edhe çka duhet të bëjmë. Për çka ka nevojë natyrisht. Çka ka nevojë. E kjo është një metodë shumë e shpejtë, shumë e mirë, shumë e lehtë, jo invazive, që e mat sakt vitaminat, mineralet, po edhe elemente tjera dhe 300 elemente tjera në trupin tonë, edhe sakt i di mungesat. Kjo është një sukses shumë i madh në mjekësi. Mos i mbetemi borxh edhe vitaminës A nga sa e përmende. Në cilat raste përdorë vitamina A? Në sy, domethënë është vitamina A është ushqyeshmëria e syrit. Merret sikur se vitaminë plotësuese zakonisht për sy, mirë po unë prapë madhurusja asaj i të suplementohemi me provitaminë A. Më mirë të merrem me një provitamin që janë beta-karotenet apo elementet ndryshme që trupi jonë e kthen në formën aktive atë sa ka nevojë. Këtu luan rol shumë, sidomos te gratë shtatzana. Pikërisht doja të ndalesh edhe te gratë shtatzana, nga se mbetën pa i përmend dhe ato është një grup i veçantë. Mos shumë e ndjeshme. Shoqërë që kemi veç tash një pjesë bukur të madhe të elementeve, mos themi mbi 90% që trupi ka nevojë. Te kategoria e grave shtatzane, ajo kategoria e ndjeshme e grave shtatzane, gjithsesi duhet të kemi kujdes gjatë suplementimit. Definitivisht duhet të merret suplementim prenatal formula, sepse fetusi i tërheq krejt gjitha vitaminat, mineralet prej nanës. Shumë është në rëndësi të suplementohemi gjatë periudhës së shtatzanisë. Periudha më e ndihshme është periudha e 3 mujorit të parë të gratë shtatzana. Aty kemi nevojë të shtuar për acid folik. Mirë po edhe këtu është ja vlen shumë cekët për opinionin dhe për gjitha nanat tona që acidi folik ekziston dy forma, formën aktive dhe formën jo aktive. Shumica e nanave tona nuk e din
për atë duhet të konsultohemi me farmacistin edhe me doktorin tuaj që të marrim formën aktive, sepse sipas organizatës botërore shëndetësisë, dikur edhe gjysma e më tepër 40-50% e grave nuk e kanë këtë enzim apo nuk është aktiv aq sa të kthehet acidi folik në formën aktive që e përthith trupi jonë. Thonë ekziston suplement që është acid folik jo aktiv edhe në formën aktiv si tetrahidrofolat. Shumë e rëndësishme. Periudha më të tjeshme është periudha e dytë edhe tretë, duhet të kombinohet me omega 3 edhe te gra shtatzane. Ndikon shumë në zhvillimin e trurit të fetusit. Një problematikë që shumë pak e prekin, domethënë, qoftë edhe profesionistë shëndetësor duhet të suplementohet, sidomos në periudhën e fundit, domethënë edhe me omega 3. Shumica e formulave që janë prestigjioze në tregve që kanë omega 3 brenda. Po sportistët? Sportistët definitivisht kanë nevojë më shumë suplementim se sa njeriu i thjesht, sepse e shpenzojnë. Shpesh unë e krahasoj sportistin sikur se gratë shtatzana. Atë e shpenzojnë shumë më tepër dhe kanë nevojë të shtuara për suplementim, për minerale, për vitamina. Për shembull, ta marrim si shembull magnezin. Një sportist ka nevojë sigurisht se nëse njeriu i thjesht ka nevojë për 250-300 mg dozë ditore të magnezit. Sportisti 350-400 mg dozë ditore ka nevojë, sepse e shpenzon. E përmenda magnezin, me ekzistojnë shumë suplementime, ata shumë duhet pasur kujdes hidratimi, domethënë formulat hidrative që merren, domethënë tash ka suplemente në formë të pijeve që ndikojnë shumë pozitivisht në performancën e tyre. Në përgjithësi tek sportistët, ata janë një komunitet më informuar. Edhe dinë ç'a marrin, e dinë ç'a dojnë, është shumë më lehtë të bisedohet me ta. Elektrolitet? Elektrolitet, pikërisht për këto elektrolitet janë shumë të rëndësishme, sidomos te sportistat, po rëndësia e veçantë është gjatë sezonit të verës. Elektrolitet rritet nevoja atyre sepse humbim ujë, domethënë humbim dehidrohemi gjatë verës, kështu që ato janë shumë të rëndësishme gjatë verës të merren. Po si të dallojmë një suplement cilësor? Tham në treg ofrohet shumë çka. Ashtu është. Spori duhet të bazohemi tek prodhuesi, domethënë prodhuesi që ka certifikata ndërkombëtare, certifikatën ISO, certifikatën GMP. Shumë do të thotë një produkt apo një suplement i certifikuar. Por atë dhe shpesh edhe kemi të edhe dilemën në farmaci tek çmimet, tek kostoja. Ajo pa dyshim është tek prodhues të certifikuar, prodhues që i kanë këto certifikata, normal që kanë një kosto më të lartë. Mirë po unë kthehem a ka shëndeti kosto. Sa është kosto e shëndetit tënd? Shpesh domethënë marrim disa gjëra tjera që janë më pak nevojshme për jetën tonë, ndërsa shëndetin e qesim si në radhë të dytë apo edhe të tretë. Por atë them që shëndeti s'ka pagesë. Duhet të investojmë që në të ardhmen të kemi një shëndet edhe të kemi kvalitetin e jetës. Shumë e vërtetë. Po sa kohë duhet mirën vitaminat, suplementet dhe që rezultati të shihet? Realisht 2 deri në 6 javë. 2 deri në 4, 2 deri në 6 javë duhet të vrehet një rezultat, mirë po edhe kjo është relative, në varet për cilës vitamin. Shpesh kam pasur në farmaci pyetjen, jam të e marrë që një javë, që 2 javë vitaminën C dhe kur gjë nuk kam pas kur fare efekti. Nuk pritet me njëherë efekti. Mirë po gjithmonë shkojmë krahasimin, qofse një personi A merr suplementim, personi B nuk merr. Domethënë merr vetëm përmes ushqimit. Ideja është aty sepse personi A ka pas shumë më pak mundësi për ftofje, gripa edhe të tjera. Thonë, kvalitetin ka pas shumë më të mirë. Edhe nëse edhe po që se smuret, normal që na nuk jemi të paprekshëm prej viruseve prej gripave. Mirë po kohën e smundshmërisë edhe fortësinë e smundshmërisë kemi pas shumë më të lehtë se sa një person që nuk suplementohet apo nuk merr vitamina. Kto e kam parë tek vetja, tek familjarët, ka se japim nga një, si themi ashtu, bomb suplementesh. Boost. Edhe jo që thatë dhe ju nuk mund të prekemi, por e te i kalojmë më letë. Gjithsesi, shumë ndikon ai, edhe vrehet. Është i krahasim që mund ta vresh.
Na kemi krahasime në familje. Një person që është aktiv, që suplementohet vazhdimisht, ai po i njëjti grup i virusit, apo i njëjti ftofje ka qenë, njëjtën familje. Njëri ka lënë më lehtë, tjetri ka lënë më vështirë. Pikërisht për shkak suplementimit. Po, ka dhe mite për vitaminat gjatë dimrit, cilat janë ato më të shpeshta që i dëgjoni ndoshta nga qytetarët? Dozimet, zakonisht gabimet më të mëdha bëhen gjatë dozimeve, domethënë marrin doza të ulta, edhe nuk është që më ka vepruar aq mirë, domethënë zakonisht bëhet ky gabim te dozimi. Derisa tash edhe prej organizatës botërore shëndetësisë, po edhe shumë organizata të tjera që merren pikërisht me dozime, nevoja për rritje është shtuar, domethënë rritje të dozimit të suplementimit në përgjithësi. Kjo është pozitiv sepse suplementet kanë ndikuar pozitivisht në rënjen e përdorimit të barnave tradicionale apo ilaçeve, RX, produktet, kanë ndikuar pozitivisht në uljen e tyre, edhe shumë ndikon pozitivisht sepse kemi efekte anësore shumë më pak. Shumë shpejt erdhëm edhe drejt fundit, Armend, dhe edhe njerë po i them gjithë teleshikuesit të marrin një silolar dhe një fletër dhe të shkruajnë për arsenalin dimror të shëndetit. Çfarë nuk duhet mungoj asnjëherë gjastinës së dimrit? Vitamina C. Po, gjithsesi. Vitamina C, vitamina D dhe zinku. Kjo është një arsenal sa i përket dimrit. Mirë po, prap duhet të ndalim që nuk është vetëm suplementimi i rëndësishëm. Unë shpesh i rekomandoj edhe pacientët tonë që ta kenë një trekansh. Trekansh i artë, unë e quaj. Më thënë, aktivitetin fizik, ushqyeshmëria e mirë, edhe suplementimi. Kjo është një trekansh po të cilën nuk mund të jemi 100% efektiv nëse si kemi të trija. Të mundohemi të paktën, nuk po them që mund të dalim apo të frapojmë apo të kemi, po të paktën të mundohemi të kemi një aktivitet fizik, sepse është çelësi i suksesit, i shëndetit popullatës tonë. Ushqimi, nuk po them që po veç ta zgjedhim ushqimin. Marrim ushqim adekuat, ta zgjedhim ushqimin, edhe suplementimi gjithsesi shumë i rëndësishëm, sepse thash nuk është që do të marremi para se të smuhemi. Suplementat, vitaminat janë preventiv. Unë them jam rritje i kvalitetit të jetës. Për atë them që duhet të nisemi shumë më përpara të suplementohemi, jo vetëm kur vjen deri te koha e smundshmërisë, edhe atëherë të marrim vitaminën C, ama në vitaminë C sepse jam smuh. Tash e pak vonë. Po them që nuk duhet të merret, gjithsesi duhet të merret, do të edhe me doza pak më të larta, mirë, po ideja është që të shkojmë preventiv, që të suplementohemi para se sa të vijë koha e smundshmërisë. Armend, erdhëm edhe në fundin e intervistës sonë. Unë vërtet pata kënaqësinë dhe ndjerë që të kisha në studio, morëm plot informacione, shumë këshilla, dhe ju presim sërish në studio. Faleminderit shumë për ftesën, kemi shumë, është një temë shumë e gjerë, mirë po mundova për kaq pak minuta t'i prekim disa tema që janë interesante për opinionin tonë. Faleminderit shumë për ftesën. Priftë mbarën punën tënde, Armend. Faleminderit shumë. Dashur miq, pas intervistës me të ftuarin e parë në studio, vazhdojmë tutje rrjedhën e programit të mëngjesit me minutat publicitar. Qëndroni me ne.